Kur shqiptarëve nuk ju çelën zyrtarisht negociatat në presidencën gjermane, shumë pakush e pati besimin se kjo mund të ndodhte në presidencën portugeze. Por prej një korriku 2021, presidencën e radhës së Bashkimit Evropian e ka marrë Sllovenia. Do të shohim nëse brenda këtij 6 mujori Shqipëria do të ketë mundësi që të ulet në një tryezë të përbashkët me Bashkimin Evropian. Për këtë, në Frontline sot në vijën e parë flasim me ambasadorin e Sllovenisë në Tiranë, me zotin Peter Japelj, për të mësuar më shumë rreth procesit të integrimit dhe si do të jetë angazhimi i Sllovenisë lidhur me këtë proces të rëndësishëm për Shqipërinë. Zoti ambasador, faleminderit për këtë intervistë në Frontline. It's my pleasure. Përshëndetje, mirë se vini. Faleminderit. Slovenia is leading the EU presidency. Slovenia ka marrë drejtimin e presidencës së rrallës së Këshillit të Bashkimit Evropian për gjysmën e dytë të vitit 2021. A mund të na tregoni cilat do të jenë prioritetet tuaja? Where Slovenia builds on the work of our trio partners you mentioned, Germany and Portugal. Slovenia ndërton punën e saj së bashku me Gjermaninë dhe Portugalinë. Ne kemi një program të përbashkët 18 mujor, ndaj këto 6 muaj janë të lidhura me programin 18 mujor. Programi i Sllovenisë është përgatitur në kohën e pandemisë, ndaj është shumë i influencuar nga këto rrethana të rënda. With these heavy circumstances, and we hope that program. Dhe ne shpresojmë që programi që ne kemi të na ndihmojë të gjithëve për të ardhmen, bazuar në eksperiencën që ne krijuam mbi solidaritetin e Bashkimit Evropian. Slogani i presidencës është rimëkëmbje së bashku Europën dhe është i bazuar në 4 shtylla. E para, rikuperimi i autonomisë strategjike të BE-s. E dyta, konferenca së ardhmes së Europës që ka nisur që në 9 maj, që në presidencën portugeze, ku do të ketë një diskutim të rëndësishëm për të ardhmen e Europës. E treta është jetesa në BE, ligji së drejtës, kushtet e barazisë. Dhe katërta janë politikat e përbashkëta për sigurinë, se si ta bëjmë Europën të besueshme dhe të sigurt. Secila nga këto shtylla ka agjendën e saj që do të përpiqemi të arrijmë sa më shumë. So each of these pillars has its own agenda where we will strive to achieve as much as possible. You mentioned it, your presidency is in the middle of the pandemic. Ju e përmendet, presidenca juaj erdhi në mesin e pandemisë së koronavirus. A do të vijë Slovenia të ndihmojë vendet e prekura nga koronavirus? Well, it's not the task of Slovenia to do this. Europe was reacting, it's to my concern, very well, step by step, avash avash. They managed. Nuk është detyra e Slovenisë ta bëjë këtë, por shqetësimi im është që të punojmë hap pas hapi. Ajo që Slovenia kërkon të bëjë lidhur me këtë problem është të koordinojë dhe të gjejë zgjidhjet e duhura për situatën. Rimëkëmbja dhe rikuperimi do të thotë që mësimet e mësuara nga pandemia janë bazat për të ardhmen e sistemit, për të rimëkëmbur Europën dhe rikuperim ekonomik dhe social. So resilience and recovery means that the lessons learned from the pandemics. Rimëkëmbja nuk është vetëm për Covid, por të krijojmë një sistem që do t'i mundësojë Europës të reagojë në të ardhmen për një tjetër pandemi mbase, apo edhe për një sulm kibernetik që ne po përballemi. Ky është gjithashtu një tjetër prioritet që ne kemi menduar ta përfshijmë Ballkanin Perëndimor, përfshir Shqipërinë. Është një forum strategjik që do të mblidhet në fillim të shtatorit, ku do të marrin pjesë lider nga gjithë bota, por do të ketë edhe një takim të nivelit të lartë se si ta luftojmë këtë kërcënim. There will be also a high-level meeting on cyber attack prevention or how to fight this threat. Which is for you, Kush është për ju kriza më emergjente që duhet të gjejë zgjidhje? The crisis at the moment where we are still facing pandemic of COVID-19. Kriza e tënishme, ne ende jemi duke u përballur me pandeminë e COVID-19. Kemi procesin e pasaportave të gjelbërta për të lejuar qytetarët të udhëtojnë sërish, t'i kthehen jetës normale pas pandemisë. To enable people to travel again, to come back to normal life as we were used before the pandemics. But there are several. Janë disa, por është e vështirë të themi se cili është më i rëndësishmi, të bësh Europën të rimëkëmbë, të ringrihet. Është e rëndësishme të vijohet me diskutimin për të ardhmen e BE-s. Dua të theksoj që është shumë e rëndësishme të vijohet me politikat e BE-s për integrimin e Ballkanit Perëndimor. Edhe kryeministri sloven edhe kancelarja Merkel kanë thënë që Ballkani Perëndimor është interesi gjeostrategjik i Europës. And also Chancellor Merkel at the Berlin process last week, Western Balkan is the geostrategic interest of European Union.
So let's stop a little bit here. Let's talk about Albania. Le të ndalemi pak këtu. Le të flasim pak për Shqipërinë. Shqipëria po qëndron ende para derës së SHBA-s, jo negociata. Këshilli i Bashkimit Evropian dështoi për të dhënë një përgjigje pozitive për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pse? Why? Oh, this is not an easy question. It's the GAC, the General Affairs Council, it's a peak of an iceberg. It's all around, it's... Kjo nuk është një pyetje e thjeshtë, është këshilli i përgjithshëm i BE-s, ngjan me një majtë të një icebergu, është në lëvizje të diskutimeve, është këmbim këndvështrime shumë i gjatë. In September 2019, I imagined that... Kur unë erdha në Shqipëri në vitin 2019, imagjinoja që negociatat do të nisin në atë pikë. Tani, në mesin e mandatit tim, le të themi jam optimist modest. Momenti është i mirë, i drejtë, dhe ju siguroj se Sllovenia do të bëjë çdo përpjekje për të bërë që ajo të ndodhë. Nuk po flasim vetëm për hapjen e negociatave. Tani ne jemi të bllokuar. Në një farë pike nuk po lëvizim, dhe që të zhbllokohemi në opinionin tim personal, është shumë e nevojshme që të shkojmë drejt hapjes së negociatave. It's my personal opinion, of course. It's really needed that we go forward and to start the negotiations, and then we start the process. Pastaj të vijohet me hapjen e kapitujve, ku Shqipëria dhe Republika e Maqedonisë së Veriut duhet të përfshihen në këtë proces negocimi për aki komuniter. Janë shumë, më shumë se sa mali i Tomorit. Much bigger than Mount Tomori. It's really huge, because I know, I can tell you. A keni qenë në malin e Tomorit? Not yet, but I was below, and it's beautiful, it's just the view. Jo, nuk kam qenë, por kam qenë poshtë, dhe është shumë i bukur. Ka pamje të mrekullueshme, por pamja e aki komuniter nuk është aq e bukur sa ajo Tomorit. Por mund t'ju them nga eksperjenca ime. Unë kam nisur të punoj në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Ishte koha kur Sllovenia nisi negociatat. Ky proces nuk ka të bëjë vetëm me marrjen e legjislacionit evropian, por ta përshtasni e të jetoni me të. Unë kam qenë dëshmitar i ndryshimeve dhe mund t'ju them se ato kanë ndodhur në një mënyrë pozitive. I can tell you it changed in a positive way. This is a no from the EU. A është kjo një jo e prerë apo është një ndërprerje? Stop now. It's a process that has a small break, I would say. It's now, yesterday in Bulgaria, there were elections. Është një proces që ka një ndërprerje të vogël. Dje në Bullgari pati zgjedhje. Ne po presim qeverinë e re brenda verës dhe është një moment i ri. Gjermania dhe Portugalia punuan shumë pasi kjo ishte pengesa e fundit për negociatat dhe shpresojmë që ta zgjidhim këtë brenda presidencës slovene. Means when we find a solution, and I really hope that we will manage through the Slovenian presidency. But why the EU members? Pse vendet anëtare nuk i dhanë dy vendeve një datë për tryezën e parë ndërqeveritare? The decision has to be taken unanimous. Vendimi duhet të merret në unanimitet. Shumica e vendeve ishte në favor siç ka qenë që në fillim, por në fund në Bruksel çdo shtet duhet të thotë po. But at the end, in Brussels, everyone has to say yes. Last year it appears that Albania maybe. Një vit më parë, shumë thanë se Shqipëria penalizoi Maqedoninë e Veriut për çeljen e negociatave. A mendoni se tani është e kundërta? Of course, it's a package, so we talk of both countries to start together. Sigurisht është një paket, të dyja vendet të nisin bashkë këtë proces. Është një vendim që merret në Bruksel dhe në këtë rast ka disa arsye pse vendimi u morri tillë. And there are several reasons why the decision was taken this way. So the fate of two countries is. Pra është definitive që fati i dy vendeve do të jetë i lidhur? I can't say it's definitely, nothing is definitely. Taxes and that you die, this is what we say in Slovenia. This is what we say in Slovenia. Vetëm taksa dhe vdekja është e sigurt në Sloveni. Për këtu dhe deri në fund të presidencës slovene nuk shoh ndonjë ndryshim lidhur me këtë çështje. I don't see that the things will change in this concern. Does Albania accomplished their Ai ka përmbushur Shqipëria kushtet e vendosura nga BE? Invested from the EU. European Council. BE kishte vendosur kushte të qarta dhe në bazë të tyre përgjigjja është po. Now we have constitutional court. Kemi gjykatën kushtetuese dhe zgjedhjet e përgjithshme u zhvilluan. A mund të quhen dy kushte të përmbushura? According to Slovenia. Për Sloveninë dhe Komisionin Evropian, po. Yes. Another key condition for that Albania must fulfill is the fight against corruption. Një tjetër kusht është lufta kundër korrupsionit. Besoj keni para operacionet e fundit të SPAK në bashkëpunim me autoritetet italiane në operacionin Shpirti.
A janë këto operacione hapat e dur për një gjyqësor të pastër? Are operation like this the right steps forward a clean judicial reform? I think they are, of course. The judicial system always follows the organized crime. Organized crime, it's Mendoj që janë sigurisht. Sistemi gjyqësor ndjek gjithmonë krimin e organizuar brenda dhe jashtë vendit. Bashkëpunimi me vendet e BE-s është provë se kooperimi është i rëndësishëm për të pasur rezultate. a good cooperation and effective cooperation. What is the most important? It's you have to have results at the end. Should this operation lay down also in public or political officials? A duhet që këto operacione të shtrihen edhe te zyrtarët publik dhe politik, përmend këtu rastin e kryebashkiakut të Lushnjës, që ndodhet në burg për korrupsion. Now is in prison for corruption. These operations Ky operacion në shtetin e së drejtës duhet të kapë çdo kënd që është fajtor. Nëse kushdo shkel ligjin, ai duhet të mbajë përgjegjësi. It's according to law. If someone, whoever, breaks the law, then he's responsible. After 22 of June, when Albania Pas refuzimeve të BE-s për negociatat, kryeministri Edi Rama ka qenë i zhgënjur nga Brukseli. Pavarësisht të saj, ai thotë se familja europiane mbetet alternative vetme për integrimin. Si keni parë këto reagime të kryeministrit? So how you see the reaction of the Prime Minister about this case? It's a long process. Both sides has to deliver. It's the EU now who has to deliver, of course. Është një proces i gjatë. Të dyja palët kanë dhënë. Është koha e BE-s të jap tani. Këtë ju a them nga eksperienca ime, duke marrë parasysh dhe këndvështrimin e Sllovenisë. Okay, we can't compare one country to another. Nuk mund të krahasojmë një shtet me një tjetër, por hyrja në BE është një proces i vështirë kërkues. Shumë e rëndësishme se si ecin gjërat. Kam qenë diplomat i ri në atë kohë dhe u përballëm me frustrimin e popullsisë sonë. Mungesë vullneti për të ecur përpara sepse ka pasur shgënjim, por në fund pas kësaj, në momentin që u bëm pjesë e BE-s, gjërat u hodhën pas, u harruan. But at the end, after this path of EU integration, when we finally became the member of the EU, the things were forgotten. Like in Italy they say acqua passata. Acqua passata. But is justified, in your opinion, Mr. Ambassador, the rude language? Si u duket gjuaja e ashpër e kryeministrit për vendet e BE-s, se ato kanë punët e tyre të brendshme dhe se ndonjëherë e harrojnë Ballkanin Perëndimor, që është nga origjina dhe gjeografikisht në zemër të Europës. Geographically in Europe, in the heart of Europe. I agree. It's when you see a map. It's technically in the middle of Europe. It's technically you can't speak of an enlargement. Jam dakord, kur ju shihni një hartë nuk mund të flisni teknikisht për një zgjerim, sepse është në mes, por konsolidim të Europës. Të bësh antar i BE-s do të thotë të shtojmë një qëllim të ri në Union dhe uroj që gjatë këtij viti ne do të kemi ndryshime të mëdha. And I hope during this year we will face big changes. Big changes, okay. Are you optimist for your... A jeni optimist se deri më 31 dhjetor, në fund të presidencës slovene, diçka mund të ndryshojë pozitivisht për Shqipërinë? I don't want to predict. I don't want to predict. What I can say is the Slovenian presidency will put every possible effort. Nuk dua të bëj parashikime. Ajo që mund të them është se ne do të bëjmë çdo përpjekje për ta çuar procesin para. Është në interesin ton, të BE-s dhe të vetë vendeve të Ballkanit Perëndimor që të nisë ky proces sa më shpejt. Of the European Union, of the Western Balkan countries joined in the future, hopefully as soon as possible. Çfarë do të presim nga samiti i vjeshtës në Lubian? The summit will be held on 6 of October. We see it as a platform. Samiti do të mbahet në 6 tetor. Samitin e shohim si një platformë ku mund të adresohen të gjitha pyetjet për vendet e Ballkanit Perëndimor. Ne jemi në pritje të shohim se si do të zhvillohen gjërat deri atëherë. Do të bëjmë përpjekje për të implementuar agjendën e gjelbër për Ballkanin Perëndimor për komunikimin. The green agenda for Western Balkans, connectivity, and of course already mentioned youth. Okay. Sir Ambassador, I have a question about the mini Schengen. Keni parë ndjekur mini Schengenin ballkanik? Si e vlerësoni? I think it's a very good initiative.
because it's helpful and supportive also for the process of the EU integration. Është një iniciativë e mirë, është ndihmuese dhe suportuese e procesit integrues. Janë zhvilluar disa marrëveshje mes vendeve dhe mund të shtohen edhe vende të tjera. Plani ekonomik i hapësirës së përbashkët, por ajo çfarë është më e rëndësishme është që njerëzit ta ndjejnë këtë diferencë. Siç është roaming, unë bëj mend kur ndodhi kjo me Unionin, unë isha i lumtur, na ndryshoi jeta. Kështu është edhe lëvizja e kufive pa kërkesa për dokumente. I remember myself when it happened in the European Union. I was happy. It changed my life to cross the border without showing a document. Shqipëria nuk është pjesë e vendeve të Unionit. A do të kërkohet vizë për shqiptarët për të lëvizur në vendet shenge nga sistemi i ETIAS? Mund të na flisni pak më shumë mbi këtë program, sepse ka pasur spekulime për aplikimin e tij në fund të 2022-shit. It's not a visa. ETIAS is something like the United States have, visa waiver. So it's a system. Nuk është një vizë, është një lloj sistemi siç e kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një regjistrim online që lidhet me krimin e organizuar dhe terrorizmin. Është një proces që lindi 5 vjet më parë pas disa sulmeve terroriste. Nuk është vetëm për Shqipërinë, por për të gjitha shtetet. Është një formular online që duhet të plotësohet. Nuk është një vizë. It doesn't change a lot. It's an online form you have to fill and no visa. In the end, Mr. Ambassador, I want to know more about... Në fund, zoti ambasador, do doja të dija më shumë rreth aktiviteteve kulturore që do të ketë presidenca juaj. Which are them? It's, well, unfortunately we are a little bit limited through the COVID situation. Fatkeqësisht jemi paksa të kufizuar nga COVID-19. Megjithatë, ne do të kemi një shfaqje mbi dizajnin sloven, të quajtur e ardhmja të jetuarit, që do të jetë në Tiranë pranë zogut të zi. Është një shfaqje shumë e bukur që tregon traditën slovene. Më tej ne do të kemi dhe në tetor, por në varësi dhe nga Covid, do të organizojmë një koncert me një kompozitor sloven në Tiranë. There are activities planned relating water and the water diplomacy. Ka dhe një aktivitet lidhur me ujërat, mbase edhe një eveniment për fuqizimin e gruas. Këto do të jenë të lidhura edhe me faktin se Sllovenia feston 30 vjetorin e pavarësisë, ndërsa mot ne festojmë 30 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve tona. And next year, what we will not manage this year, maybe next year when we celebrate 30 years of diplomatic relations between Slovenia and Albania. Oh, it sounds good. Thank you, Mr. Ambassador. Faleminderit zoti ambasador për këtë intervistë tuajën. Faleminderit shumë. Faleminderit.